Na ke me pi ujë ama, me kryp. Si po pim, për shembull, a është me kryp? Shiko të nderuar, e ka bo edhe me kryp. Po ato që e pin ti, ja ka hek krypën, a kupton. Apo, andaj cilin argument të Allahut ti po e përdor kundër Allahut, cilin? Çka po të pengon begatitë e Allahut? Cila është e begati që s'ta ka jep Allahu xhelle ve ala? Pyetje madhështore vallahi, domethënë kjo është pyetje goditëse kjo, kjo dridh tërmet bën kjo. Njeri me u nal menu mirë. Cilin, cilin? Dhe kjo jo për kjo s'o veç për jobesimtar, dhe për ty. Kur sheh dobësim në adhurim, kur sheh, kur sheh një farë joshje n'mëkatim thuj. Hajde, cilin argument të Allahut ti e ki argument ose ki arsye me bo gjynah? Cilin? Të ka jap këtë, të ka jap këtë, ka mësu këtë, ka udhëzu, të ka jap këtë kuptim. Mas kësaj i dobt, mas kësaj do me i lodht. Cili? Cili është ai argument që realisht të jap një arsye për mëkatim? Cili? Cili është ai begati që të jap arsye? Mos të jesh në avancim të vazhdueshëm tek Allahu xhelle. Cili? Që ka çu krejt pejgamberët, me i thonë njerëzve, keni kujdes, mos luni me dënimin e Zotit. Merrni seriozisht udhëzimet e Allahut.